Jemi në orën e tretë të programit, edhe të ndalemi pak tek muzika. Muzika na shoqëron gjatë gjithë ditës pa diskutim. Top Albana Radio sigurohet t'jap muzikën e re më të mirë, po edhe muzikën më të mirë ndër vite, duke fokusuar tek këngët e reja që sigurisht janë shpesh rilash për shpirtin, sidomos kur janë këngë të mira, sikurse ishte edhe Hajt nga Moon Age, që është një grup që përbëhet nga Jon Bela, Meriton Tusha, Butrint Bela dhe Dragan Andonovski. Janë katër të rinj të apasionuar shumë pas muzikës, tre prej tyre janë shqiptar të Maqedonisë, kanë edhe një element shumë të rëndësishëm për grupin, siç është Dragan Andonovski. Ata kanë krijuar grupin e tyre The Moon Age, që është në treg një grup i ri por premton, paktën nga sa dëgjojmë nga muzika e tyre. Dhe kënga e tyre titulluar Hajt, që sapo ndoqëm është publikuar pak javë më parë. Sot i kemi ata në lidhje Skype për të folur më shumë, për të njohur më nga afër dhe për të diskutuar se cili është qëllimi i këtij grupi dhe çfarë muzikë do të bëjmë përgjithsisht. Ashtu sikurse dëgjuam nga Hajt apo kanë edhe projekte të tjera ndryshe nga ajo që sapo dëgjuam. Mirëmëngjes grupi Moon Age. Mirëmëngjes. Si e? Për pak thashmë mos nuk na dëgjoni. Dëgjoni në dëgjoni. Po delay pak. Okej, është kënaqësi e para që ju kemi në studion e Wake Up. Edhe si fillim, si jeni me shëndet, si kanë qenë këto ditë të vështira për të gjithë, sidomos për artistët që duket se pandemia ja ndryshoi të gjitha agendat, po dikë edhe frymëzoi që të bënte muzikë të mirë. Po, faktikisht, do më thonë, ka pas edhe të mirë në dhe të keqen, si që the dhe ti. Do më thonë, për live shows edhe kësi gjera ka qenë shumë keq, por fatmirësisht për në studio ka qenë pak më mirë, se kemi mujtë mu fokusu në këngat dhe videoklipet ndoshta. Pa diskutim. Dragan, how are you? I'm good, how are you? We're fine, thank you. Ta pyesim pak Draganin, meqense është dhe i vetmi. Dhe bëjmë një pakt që ti pyet unë për këtë. Po. Faleminderit. How's the pandemic going? I already went through the virus, but yeah, it's pretty good for me. Okay. Dragani pas ka kaluar Covidin, edhe na vjen mirë që të paktën e ke hequr qafe. Ne dëgjuam çuna këngën Hajt. Publikimin tuaj të parë muzikor që na u duk shumë interesant. Përveç se grupet e reja me të rinj që duket që janë të pasionuar pas muzikës, janë element të rëndësishëm që i shtohen tregut. Kush është marrë me kompozimin e këngës? Kush është marrë ndoshta me element të tjerë? Si e keni ndarë punën, na tregoni pak. Po, këngën fillimisht e kam fillu unë, pastaj jemi bashku me Jonin, edhe kemi vazhdu, Joni ka shtu via dhe ti melodike, harmoninë e këngës, unë kum kontribu ma shumë në solot, në instrumentarin, kështu që jemi kombinu. Kjo këngë është kënga jone e parë, po është puna e imja dhe Jonit. Po, mësë shumë do më thonë kombinovi me Meritonin zakonisht. Idejen ose e filloj une ose Meritonin varët, se zakonisht këngë fillon ose me vokal ose me gitarë elektrike, por lead guitar. Dhe prej aty e vazhdojmë dhe e kompozojmë gjithë këngën. Dhe në fund i shtojmë basin dhe do më thonë bateristin fund dhe ashtu e krejmë këngën. Ne shpresojmë shumë që ju të jeni jetë gjatë, edhe duke qenë jetë gjatë pas shumë videsh do ktheni pas në kohë tek kënga e parë që ju bëri bashk, edhe me cilën publiku i njohu, që është Hajt. Po për çfarë flet kënga? Edhe është një dedikim ndaj një personi, ndaj një fenomeni, ndaj diçka që mund t'i ke ndodhur ndonjë prej antarëve të grupit? Na tregoni pak më shumë për këngën tuaj. Po, përgjithsi teksti bën fjallë, si që edhe vetë klipi e shpjegon për një vajzë në përgjithsi, por është më shumë me karakter misterios, që një vajzë që përndjek njerët në për klube, si që është Joni këtu gjahë në klipin unë, dhe nuk ka bazë në jetën tonë reale, është më shumë fiksion i shkruar nga me. Pa mirë, derim tani si kanë qënë komente, si e ka pritur publiku, çfarë reagime keni marrë, qofshin nga mish tuaj që mund t'jenë gjithashtu artist, por jo vetëm, edhe ata
që ju ndjekin edhe pëlqejnë muzikën tuaj? Komentet kanë qenë shumë të mira, si kemi prit ka shumë. Këtë muzikë kemi bërë më shumë prej qefi, që dojma dhe më mirë me muzikë. Shumë kanë qenë pozitive në përgjithësi reagimit, prej familjes, prej shokëve dhe prej njerëzve që edhe nuk i njohim shumicën në internet. Mm-hmm. Sigurisht, në një periudhë kur flasim vitet 80-90 që ishin vitet arta sa i takon grupeve, pati një periudhë ku shumë grupet famshme u ndan, edhe secili kishte pak atë dëshirën për të vazhduar solo. Vitet e fundit kemi parë që grupet vjetra janë rikthyer duke qenë aktiv në treg, kanë nxjerr këngë të reja, po edhe formim grupesh të reja, siç jeni edhe ju. Është vështirë të formosh një grup apo është më e lehtë që të bashkosh forcat edhe të bësh dal nga dal më i njohur? Ndoshta edhe këngët bëhen më kollaj kur jem grup. Do më thonë, për grup, për me kriju grup, ditëve të sotit, nuk e dija është lehtë apo më rëndë, por besoj që nëse mundosh, besoj që mund të arrish deri tek krijimi i një bandit. Faktikisht këtu nuk e kemi pas edhe atë shlet, por fatmirësisht që unë dhe Meritoni njihemi prej shkollës mesme të muzikës dhe jemi instrumentalist që prej në fillore besoj, dhe prej aty e kam marrë vllavin tim për basist dhe kemi pas shumë më lehtë me Uxhin dhe Draganin më vonë kemi marrë si baterist në grup. Do më thonë zakonisht mësë shumë t'i është problem me gjetë ndo një të tapanis që mund baterisë në farni që mund t'a marim në grup. Mm-hmm. Dhe përveç asaj është shumë let nëse njifeni dhe keni një histori më gjatë si shok, do më thonë. Mm-hmm. Pa diskutim. Dhe të qëtoj se me punu me Joni dhe Meritonin është shumë let. Shumë t'a bajnë punën let. Mm-hmm. Dhe gjo, Moon Age, pse Moon Age? Moon, hëna, age, mosha, periudhë, koha, na tërgoni pa kuptimin e emrit. Po, Moon Age vjen prej kuptimit epoka e hënës, si që dim në shekullin e fundit që gjithë aktivitetet fillon natën ndërsa dita është të tepër pasive, prandaj edhe puna jon ka qenë realisht aktiviteti natës, prandaj dhe e pan të arsyshme të elan bendit e emre në Moonage. Mm-hmm. Dragan, you're the last one, the last member to join the group. Yep. How are they treating you? Dragan je i fundit që i bashkohesh grupit, si po të trajtojnë në shpyetja? They're treating me pretty good, you know. They speak in English, so we can, you know, mm-hmm. communicate. The songs are good, you know. We kind of have a good mixture. Ata më kanë pritur shumë mirë, është e rëndësishme që ne gjithmonë komunikojmë në anglisht, kështu që kemi mirëkuptim të plot edhe kuptohemi shumë qartë teksa bëjmë edhe shkruajmë muzikë. Mm-hmm. Wake Up-i Çuna ka qenë gjithmonë mikpritës edhe promotori mirë i talenteve të reja. Mm-hmm. Përgjatë gjithë viteve të ekzistencës na vjen mirë që arritëm të njohim pak më shumë një grup që quhet The Moon Age me këngën e tyre të parë Height, shumë interesante. Po ne shpresojmë që le të themi dëshira e mirë të mos ndalet asnjëherë së bëri këngë të mira. Ky të jetë vetëm fillimi dhe ty kemi pse jo sërish në studio. Me klipe të reja edhe me prezencën tuaj këtu. Kështu që sa më shumë suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit Çuna. Gjithashtu. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Gjithë të mirat. Dragan, thank you. Thank you too. Faleminderit. Gjithë të mirat. Suksese e ju mirpresim sërish. Ciao.